doktoratin tim për investigime klinikale tek Universiteti i Yale-it në shkollën e mjekësisë. Po punoj në detektimin dhe ndikimin e aktiviteteve të gjeneve të ndryshme në riparimin e ADN-s kur kanceri fillon të zhvillohet. Ne jemi të fokusuara se si ADN-ja po reparohet kur kemi mutacione të ndryshme. Ato dy mutacione që ne gjenetike që ne jemi të interesuara janë BRCA1 dhe BRCA2. Kur shembull njëri prej këtyre mutacioneve zhvillohet, atëherë rrezikshmëria që të zhvillohet kanceri i gjirit apo i vizoreve është një shkallë shumë të lartë. Dhe kur po i shikojmë ne këto dëmtime të ADN-s, ku ADN-ja po mundot ta riparoj vetën e saj, disa gjene specifike po ekspresionohen, po kanë një aktivitet shumë të lartë. Dhe ne duam të studiojmë se pse këto gjene po ekspresionohen, apo e ndihmojnë ADN-n tonë të riparohet, apo po e ndihmojnë qelizat kancerogjene të zhvillohen më shumë. Si do që tjetë, studimi jonë mendoj se është një studim shumë rëndësishëm, sepse edhe nëse nuk, edhe si tjetë puna, edhe nëse e ndihmojnë qelizat kancerogjene, atëherë kjo është një shenjë shumë e mirë që do të na ndihmojë neve ta që metodat të cilat i trajtojnë pacientat ti improvizojnë. Po edhe nëse e ndihmon ADN-n, atëherë kjo do të na japë një shpresë që të mundemi të diagnostifikojmë këta pacienta me këtë sëmundje në fazat të hershme të zhvillimit të kancerit. Zakonisht në biologji më herët është thënë se qeliza është ajo njësia thelbësore, gjëja më e rëndësishme në biologji. Por tani, me studimet e mia që i bëj këtu dhe me shkenca siç ka avancuar, ne themi se faktikisht gjenet janë ato që janë shumë më të rëndësishme, sepse gjeni e bën funksional qelizën në bazë të ekspresionimit. Ashtu japim pak më shumë rëndësi ekspresionimit të gjeneve, sepse këto kanë karakteristika shumë të rëndësishme dhe kanë përgjegjësi të madhe se si organizmi ynë funksionon. Dhe një gabim në këto procesa atëherë shpihen deri tek zhvillimi të sëmundjeve të ndryshme. Qartë, ne ende të mundohemi ti kuptojmë këto reakcione dhe këto procese intramolekulare që po ndodhin në organizmin tonë. A është mundur të parandalojmë se po hy pak tani në si një intervistë me një mjek e tashme, a është mundur të parandalojmë sëmundjet gjenetikisht të trashëgueshme, pra kur dikush i afërmi ynë ka një sëmundje të caktuar dhe dihet që kjo sëmundje është e trashëgueshme brez pas brezi, a mundemi ne që ta ndalojmë këtë sëmundje përmes ndërhyrjes kujtun, duke tek radikalet e lira, apo ka një lloj studimi rreth kësaj mënyre se si genet kalojnë nga një brez në brezin tjetër? Faleminderit, kjo është një pyetje shumë e mirë dhe kjo pyetje besoj që i pëlqen çdo biologu molekular. Në vitin 2020 është dhënë çmimi Nobel për mjekësi në zhvillimin e një metode apo një mjeti që quhet për editimin e gjeneve, që quhet CRISPR-Cas9. Ky çmim ju dha shkencëtarës shumë të nderuar Jennifer Doudna, e cila e mori shembullin e se si bakteriet funksionojnë në sistemin tyre imunitar dhe e plotësoi me disa enzima të tjerë që do mund të ne ta përdorim në lamin tonë shkencore. Mm-hmm. Kjo metodë thirret editimi gjeneve sepse ka mundësi që ti bazën gjenetike ka mundësi që ta kutë një gen në atë pjesë, në atë fragment të ADN-s që të heshë funksionin negativ që i kryen ai gen. Pra, kjo metodë po përdoret në biologji molekulare dhe unë e përdori në laboratorin tonë që të ndaloj këto mutacionit gjenetike që pëndodhe në qelizat të kancerit dhe të shohë funksionimin se qelizat të kancerit apo kthehen prapë në fazën fillestare apo po vazhdojnë të proliferohen apo të diferencohen sa më shumë në qeliza kancerogjene. Kjo është një metodë shumë e re shkencore që po ka një zhvillim shumë potencial në Amerikë dhe besoj që do të përdoret shumë shpejt për mjekime të ndryshme. Natyrisht, ne si shkencëtar ende nuk mund të japim publikime konkrete, për shkak se prej edhe disa etika njerëzore që ende ne po mundohemi të kuptojmë. Pasi që editimi i gjeneve nëse përdorim për sëmundje të këqija, mande vjen pyetja se a do të dizajnojmë shembull fëmijët para se të lindin me gjenet të cilat ne dëshirojmë të ekspresionohen. Prandaj prek edhe disa etika mjekësore që ne nuk mund të kalojmë në atë fazë. Sigurisht që ka dhe pikë pyetjet e veta. Dhe është një teknikë shumë shpresëdhënëse për fushën e mjekësisë.